Nuk e di që ka pas deri tash të përzgjedhur fort në këshillave, ku e di, nuk e di personalisht, për ndryshme mendoj që kjo formë është baza e demokracisë, edhe të funksionimit të shoqërie normale, edhe sigurisht që edhe përgjegjësitë edhe llogaridhënia që lënë shumë njerëz thirrën, kishte me qenë shumë më mirë. Absolutisht, jo në përkrasje dhe mendoj që është shumë rregull. Po thuaj se kërkon. Po thuaj se kërkon dy individualisht, ndoshta dikush, por në formë të organizuar, me çështë pa aludoni, unë nuk kam një hori. Do shto është mundër dhe me pas. A me pas, me se cilin rajgje, kësi për pas? Sigurisht, absolutisht, po se është imperativ dhe i kohës edhe i zhvillimeve, edhe ndo shto pak një farë sensibilizimi matë madhë tash, për momentin, edhe i qeverisës lokale, edhe vetëm këtë forum, dhe me thonë një farë, bashkëdyzimit, them, kështu edhe bashkëpunimi, mundet me dhëndë një rezultat që është në shërbim të komunitetet.